Sa shumë e vështirë është të vendosësh veten në pozicionin e atij që është më keq se sa ti. Shpeshherë, të gjithë ne pavarësisht diferencimeve që na karakterizojnë si individ, priremi të jetojmë jetën tonë në atë formë që na përshtatet më mirë, pa na interesuar shumë se si jeton tjetri, që mund të jetë fare pranë nesh. Edhe pse jemi njerëz, nuk e kemi të lehtë të shfaqim pjesën tonë humane, për të zgjatur dorën atyre që për disa arsye janë në sfidë të vazhdueshme me jetën edhe me gjithçka që i rrethon. Në të tillë situatë, prej vitesh vazhdon të jetë dhe ky komunitet i romëve, për të cilin flitet çdo ditë, por realisht ata vazhdojnë të jetojnë në kushte të mjerueshme edhe në vitin 2011. Vuajnë për ujin e pishëm, ende rrugëve për të mbledhur ato kanaçet e bekuara që duket se i sigurojnë jetesën. E lypin prej atyre që shpeshherë thjesht i shikojnë me mospërfillje, duke i diskriminuar nën etiketimin rom. Kjo është një nga lagjet e romëve në zonën e quajtur Bregu i Lumit, aty ku barakat ku jetohet dhe plerat nuk janë asnjë metër larg. E disa familje nuk kanë në fakt asnjë streh për të jetuar. I tillë është dhe rasti i Benit, 35 vjeçar, i cili ka edhe një vajzë 8 muajshe për të rritur, këtu, në Breg të Lumit, e në mes të ndotjes. Zotri, më falni, vetëm disa minuta, po shikoj që ju jeni duke punuar prej disa kështu që kur unë kam ardhur. Më saktësi, çfarë jeni duke bërë, çfarë po ndërtoni ju? Sa për të s'kemi tokë, s'kemi shpinë, ja po bëmë një cobaranke, Lumin, votat doni. Po kisheni vetë për bërë një banë? Po e bëmë një baranke, do jetomi. S'kemi shpi, s'kemi tokë. Po ku keni jetuar deri tani? Deri tani kë rrugëve, kë lulishte, si dini vetë. Keni fëmi? Po, kam një gocë. Si kujdeseni, si a boni për gjitha shpenzimet për fëmijën, duke qenë se është e vogël? Po s'kemi, s'ka punë me motë, nuk ka punë. Ko do shkoj të punë në bëmi? Do shkoj të vjetë? Nuk shkoj të shkoj të vjetë. E shturë, do shkoj të vjetën. E, tani flemi rrugëve, si dini vetë ku jemi si gabelët. Hajde gabelë janë këto, rrimi ke lumi, shive ke lumi. Me kalimin e viteve, nuk është bërë asgjë për të përmirësuar situatën tuaj? Asgjë. Asnjë ndryshim? Asnjë ndryshim. E thanë se ka bënë, ka do prishim, do merë një plani këtu, do prishim, ku do shkojmi. Ti e dini vetë si do bëni. Përveç faktit shqetësimit të madh që ju keni që s'keni një banesë ku t'jetoni, keni shqetësime tjera, probleme tjera këtu? Uj, s'kemi. Nuk keni fare uj? Uj, jo. Po si e bën? Si e bën, me shkojmë në bushmi në bindona, dy bindona uja ndë nga komshit. E thanë këtë do vemi qeshme, s'kanë. Ja, shive si jemi, ku dhe shkoj kjo dhe lajt? Ma e me da hedhë me ati ke lumi, dhe ma abë një shpi, një tokë, ta bë një cobaran, këtë jetonë, si jetoni juve, si jetonë tjera me kalamaj, dhe jetonë edhe kjo. Rije kjo, këtu ke plenat? Nuk rijet. Vinë lumi kështu, ku ka besë lumi? Ja erdi lumi, verë dimër madhesh, nuk e shi vogli. Ja erdi lumi, neve ku flemi gjumë, erdi lumi, nda marë edhe këthe, do mbit edhe kjo, hajde unë dinot. Po kjo, ja ton do të kjo më motrë, jeni vetë, besoni vetë, mendoni vetë si do një uve, si... Të rinje të moshuar, këtu ndajnë të njëti fatë, atë që të gjithë e njohin si vuajtje, por këta qytetarë të Tiranës, e përjetojnë çdo ditë në formën më të keqe. Fëmijët thuajse nuk e njohin shkollën, por mbledhin hekur rrugëve dhe kënaqen kur fitojnë paksa. Të moshuarit si Nuria 75 vjeçare ankohen për një jetë të tërë mes luftës për të mbijetuar edhe për ca kohë. Mbledhin shumë marrin buk, kënaq, çat tjet. Ku i mbledhin këto? Në për kazanëve. Dhe pastaj i shisni? I djegim, i shisim, marrin buk. Ku i shisni? Kaliu. Sa fitoni me këto në ditë për shumë? Sa tjetë për i bukë për dy bukë? Po për shkollë. A ke vajtu në shkollë në një? Jo. Po pse? Nuk në marrë, ndojnë lekë. Ndojnë lekë? Po për i në rritë e tu ku punojnë? S'kam. Nuk i ke për në rritë, jo. Jetoni vetë, po ku jeton? Ke gjyshja. A ke dëshirë ti të shkosh në shkollë si fëmijët e tjerë? Po. Ke mësuar asnjëherë s'di asnjë gjë për shkollë? As i gjë nuk di. Zonj, sa vite keni që jetoni këtu? Këtu ka 20 vjet. Gjatë këtyre 20 viteve, kushtet janë përmirësuar ndo pak për ju? Kush janë mërsu? Jam ma këtë jemi bo, sa në jemi mërsu. Po pëse një për më këtë? Unë jam 20 vjetë kë nuk marë rogë, nuk marë pension. Dalip, laka, dalip. Sa vjetë qeni? Unë jam 70, 75.
Dilni çdo ditë për të lypur? Po dalim ndonjëherë dal, ndonjëherë zal, jam me smunme. Bila që dua, gjë dua. Po, vetëm duke lypur me këtë jetoni? Po me këtë jetoj, s'kam pension, s'kam rrok, s'kam. Po ndonjë asistent social? Asnjë gjë nuk marr, asnjë reklek nuk marr. Ilaçet si përballoni? Hiç nuk marr ilaçet vdes. Nuk marr ilaçet, se s'kam ilaçet duan lek. Tash i pashtapia, ku të të natoni, ku të nga prisë një shpia, ku të që? Po familia juaj? O, ja vetë mua. Ja, me qunin, ja. Me qunin, ja, me kalaballë, ku në ma. Êshtë në punë qunin? Po, ku punon qunin, ku ka punë? Për kanace, për kanace, ku punon qunin, ku ka punë? Ska punë. Për të përquar zërin e këtyre banorve, ne u interesuam edhe në Ministrinë e Punëve dhe Çështjeve Sociale. Blerina Zoto, përgjegjësja e sektorit teknik për romët, ndante të njëjtin mendim për diskriminimin ndaj këtij komuniteti. Edhe për këtë arsye, e na foli edhe për strategjitë afatgjata që synojnë të përmirësojnë situatën e romëve, duke nxitur ndërgjegjësimin e vet atyre. Gjatë takimit që ne kemi bërë me anëtarët e komunitetit të Rom, ata kanë shfaqur shqetësimet e tyre lidhur me kushtet e vështira të jetesës dhe për diskriminimin që atyre i bëhet në mënyrë të vazhdueshme. Çfarë hapash konkret ka ndërmarr ose ka në plan Ministria e Punës për të mos lejuar pra këtë diskriminim të vazhdueshëm ndaj këtij komuniteti dhe për ta integruar atë në jetën sociale? Ashtu sikur se të gjithë ne e dimë, komuniteti i Rom është një komunitet me problemet të theksuara social-ekonomike, problemet të cilat janë mbartur në vite dhe që për hir të së vërtetës të dy dekadat e fundit sa vinë dhe janë rritur. Dhe jo pa qëllim, qeveria shqiptare ka ndërmarrë masa konkrete bazuar dhe në dokumenta strategjik të cilat ajo ka hartuar për këtë komunitet dhe kemi pikërisht strategjin kombëtare për përmirësimin e kushteve të jetesës së minoritetit rom, dhe planin e veprimit të dekadës së përfshirjes së romëve dhe strategjia kombëtare për romët. Dhe plani i veprimit të dekadës kanë fusha prioritare arsimin, shëndetësinë, strehimin, punësimin, çështjen e regjistrimit, mbrojtjen nga diskriminimi, barazinë gjinore. E pyetur lidhur me faktin se shumica e fëmijëve rom janë të detyruar nga rrethanat ekonomike që të braktisin shkollën edhe të bëjnë punën formale, Blerina ndalet tek fakti se në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit është bërë mundur dhënia e librave falas për këtë kategori sociale, por duhet të sensibilizohen prindërit për rëndësinë e arsimimit. Ne kemi një marrëdhënie të ngushtë me Ministrinë e Arsimit, me Drejtorinë Arsimore në Tiranë dhe në Porrethe, dhe sigurisht mbas problematikave propozohen dhe politika. Ministria e Arsimit, ashtu si kurse do ta keni ndjekur dhe nëpërmjet medieve, për herë të parë ofron tekstet shkollore për këtë komunitet falas, gjë që do t'japi një impakt pozitiv, sepse që në ditën e parë të shkollës linte problematika e mospasjes së mundësisë për të blerë këto tekste shkollore. Por duhet të theksojmë se përveç politikave të ministrisë, një rol të rëndësishëm ka dhe sensibilizimi, ndërgjegjësimi i familjeve rome për ta parë si një mundësi të rëndësishme këtë ndjekjen e shkollës, sepse vetëm duke u arsimuar, fëmia kur rritet ka akses më të mirë më pas në tregun e punës dhe për të bërë një jetë normale ashtu sikurse gjithë të tjerat. Në momentin që nuk e frekuenton këtë shkollë, ngelet jashtë sistemit dhe gjithë jeta pasaj vazhdon në këtë mënyrë. Jo gjithmonë përfaqësues të komunitetit të Rom kanë mundësi të trokasin në dyert e institucioneve për të kërkuar përkraje sociale, dhe jo gjithmonë zëri i tyre dëgjohet. Vetë kryetari i komunitetit të Rom, Skënder Veliu, na flet për historinë e gjatë të diskriminimit ndaj romëve, ose siç e cilëson ai, të vetë diskriminimit për shkak të ngjyrës, racës e traditave të tyre. Krahas minoriteteve të tjera në Shqipëri jeton dhe minoriteti rom. Ai ka një histori, ka një traditë, ka një kulturë, ka një zakon, por i takon në radhë të parë, i takon që e gjithë shoqërisë shqiptare që të kontriboj për të integruar këtë komunitet, pasi komuniteti rom është një goxha i shpërndar në gjithë pozitën gjeografike, një numër që varion nga 120 deri në 150.000, është minoriteti më i madh në Shqipëri. Por nga vetë natyra e tia është se përballet me shumë vështërsi,
të gjendjes ekonomiko-sociale, edhe natyrshëm, qoftë nga problematikat që vetë minoriteti për shkak të natyrës që ka një emër që është quhet Rom, por mentaliteti tjetër është nga vetë diskriminimi që ai vetë diskriminohet, se nuk e ka të shkruajtur askush, por ai duke u përballur se gjoja është Rom, nuk e pret njeri, nuk do që të merret dikush me atë, nuk ka fusha për të bashkërenduar me atë, por është e kundërta. Ashtu si edhe në Ministrinë e Punës, edhe Skënderi na flet për politika të shumta për integrimin e romëve në jetën sociale, të cilat shtrihen në harkun e kësaj dekade, por që me sa duket nuk po ndryshojnë situatën aktuale për këta njerëz. Arsimimi, sipas tij, mbetet prioritet, edhe pse vjet re një braktisje masive e shkollave nga fëmijët rom. Prioritet për ne ngelet arsimi, edukimi. Edhe pa arsim nuk ka kulturë, nuk ka dije, nuk ka integrim, edhe për këtë arsye, bazuar shpesh media së bashku me ne, kanë luajtur një rol shumë të rëndësishëm për braktisjen e shkollës, pasi me dëshirën e mirë, shkonin fillimisht edhe nga nëndori dhjetori shikonim që largoheshin. Edhe kjo vinte për shkak pra nga një studim që ne jemi referuar, ka dalë se pjesa kryesore e fëmijëve largohesh nga shkolla pasi mungon të gjuha, pra e komunikimit, pasi ata janë me gjuhën e nënës së tyre romisht, edhe kur shkonte në klasë ndihesh keq me bashkëbisedimin me qoftë me kolegët, me shokët, qoftë edhe me mësuesit. Komuniteti rom do të vazhdojë të jetojë, por ka një të ardhme. Kur ju citoni strategji për të ardhmen, çfarë periudhe i referoheni? Ne i referohemi strategjisë, ne jemi bazuar pra jo në kuadrin e strategjisë kombëtare, por jemi përfshirë pra në kuadrin e dekadës. Në dekadë bëhet fjalë që ka filluar para 2 vitesh, 2008-ën, 2009-ën dhe vazhdon që deri nga viti 2015 le të përfitojmë pra kush është më i shpejti, kush është më i gjallë, le të përfitoj pra në kuadër të përmirësimit të kushteve të jetesës për romët. Ne u ndalëm në ambientet e brendshme të një banese rome dydhomëshe, ku një nën e papun jeton me 5 fëmijët e saj. Gjatë gjithë ditës ajo është duke mbledhur kanaçe. Edhe në këtë kohë dreke, motra e saj kujdeset për këta fëmijë. Do të hyjë në shtëpinë e Fatmirës, e cila për momentin nuk ndodhet në shtëpi pasi është duke mbledhur kanaçe për të siguruar jetesën për fëmijët e saj, por është motra e saj, Elida, e cila kujdeset për fëmijët e Fatmirës. Do të shikojmë se çfarë kanë përgatitur, çfarë po han ata për drekë. Le ta shohim. Ju boft mirë. Faleminderit. Çfarë bëhani për drek? Ja, morëm çik djath, time for me. Ju me kujdeseni për fëmijët e Fatmirës? Kur s'është Fatmira, ty jam u këtu. Kujdesem për ato në shtëpi. E keni vështirë kujdeseni për fëmijët? A është pak e vështirë, po hajmë. Pse është e vështirë? Po, duam të hajmë gjithë ditën buk. Çfarë bësh? Kjo është dreka juaj për sot. Po, kjo është dreka jo. Po për darkë? Për darkë? Se di që do bëjmë. Juve keni fëmi? Kam tre fëmi. Jam këshuri ke banoj këtu ke motra se shpiska. Më mban motra. Rik tu të më thonë edhe me fëmijët e tu edhe fëmijët e... Po, dhe me fëmijët e mi, tre fëmi që kam banoj këtu. Ke motra se s'kam shpi. Jemi bure grupa shpi. Në përgjithësi, çfarë gatuan juve? Marë, që s'kemi kushtet e mira, marim do njerë patate, gatujmë për fmi, do jerë vejmë grosh, do jerë marim kopsha, bojmë nëj pilaf, nëj makarona për fmi. Shumë. Qëfarë përqenë më shumë fmive? Makarona. Grosh. Jemi këtu me Kasandrën, me njërën nga vajzat e Fatmirës, e cila ka shumë dëshirë të shkojë në shkollë dhe do të na tregoj lidhur me këtë gjë. Kasandra, përshëndetje. Sa vjeç je ti? 8 vjeçë. 8 vjeç, në çfarë klase je ti? Klas 2. Të pëlqen shkolla? Po. Pse të pëlqen kaq shumë shkolla? Të mësoj.
Çfarë mëson ti atje? Të lexoj, të shkruaj. Po tjetër. I ke marr librat, Kasandra? Po. Çfarë librash ke marr ti? Për klasë 2. Po ku i ke marr librat? Ke shkolla. Cila shkollë? Ke shoqata. Ke shoqata. I ke marr librat tek shoqata? Po. Në çfarë shkolle shkon ti? Ke Barancuri. Po si shkon me shokët, me shoqet e shkollës? Mirë. Çfarë të pëlqen më shumë tek shkolla? Të luaj. Më mirë të luash këtu apo më mirë të mësosh te shkolla? Çfarë të pëlqen ty më shumë? Ku është më mirë sipas teje, të rish këtu apo te shkolla? Tek shkolla. Po pse është më mirë te shkolla dhe jo këtu? Mësoj. Do vazhdosh ti, ke dëshirë të vazhdosh edhe klasa të tjera më pas? Po. Mungesa e ujit të pishëm për të gjithë banorët mbetet shqetësuese prej vitesh, pavarësisht premtimeve të përhershme për zgjidhje të situatës. Papunësia dhe varfëria ekstreme kanë gjetur preje kudo, hyjme edhe në një tjetër barak, ku na priti zemëria 42 vjeçare, nën e 5 fëmijëve, pas një mundësi punësimi për veten apo për burrin e saj. Jemi në hyrje të një banese rome, bëhet fjalë për banesën e zonjës Zemrie, e cila këtu brenda jeton me 5 fëmijë dhe me bashkëshortin e saj. Pra 7 anëtar të kësaj familje jetojmë këtu. Do hyjmë brenda për të parë kushtet në cilat ata jetojmë. Zonjë, më tregoni pak për këtë dhomë? Po jetoj unë me gjithë fëmijët e mi, edhe kjo jetesa ime është një lloj meqenim që po jetoj unë këtu. Na kanë premtuar për ujitin edhe nuk na ka sjell ujitin. Fëmijët e mi e shkom lidhin kanaqe, po jetoj që jap bukë me angër fëmijëve. Shumë premtime na kanë thonë që do të japin ndihmë, as zgjidhje gjojës na kanë sjell. Kjo është jetesë me zonë, me të shtyme. Po i përballoni dot ju këtë lloj jetese? Jo, nuk e përballojmë dot. Kjo është mi fjalë me të shtyme çdo gjë. Fëmijët tuaj janë në shkollë? Pa shkollë janë, se s'kemi kushte që t'i blejmë librat, fletoret, këto gjonat, edhe s'kemi kushte. Edhe ujë nuk kemi fare këtu, ne po vujmë shumë për ujë këtu. Prej sa kosh nuk keni ujë pishë? Ne kemi kaq vite këtu, kemi goxha vjet, ka 10 vjet që s'kemi ujë. Po vujmë shumë për ujë jemi shumë po vujmë. S'kena ku të shkojmë të marim ujë. S'kemi as një lloj ndihme as i gjë. Duke qenë se mungesa e alternativave për punësim ishte tepër shqetësuese, ne pyetëm në ministri edhe për shifra reale të romëve të punësuar, por të tilla shifra nuk arritëm t'i merrnim. Sa mundësi reale kanë romët për të punësuar? A mund të na referoni edhe me shifra lidhur me këtë gjë? Në qoftë se do t'i referoheshim shifrat, unë nuk do doja të abuzoja me shifrat. Kemi shifra për grupet vulnerabël, ku përfshihet dhe komuniteti rom, të cilat apo grupet e veçanta, ashtu sikur se njihen në terminologjinë e legjislacionit të hartuar nga Ministria e Punës, ku përfshihen personat me aftësi të kufizuar, përfshihen romët, përfshihen egjiptianët e tjerë, pra shifrat zakonisht jepen në total për këtë kategori. Thuhet shpesh se romët, për të gjitha vështirësive ekonomike që i kanë shoqëruar gjithmonë, prapë mbeten një komunitet i dhon pas qefi dhe argëtimeve të ndryshme, me skëngëve e valleve. Elita, dëgjoj se diku këtu rrotull ka në sfond edhe një muzikë, kush e ka vendosur? Dini gjë? Komshia më duke ta akne, akne, ku është muzikë, akne? Ndi gjojnë a jërë s'kan që atë bojnë nga zorin, ndi gjojnë muzikë. Nuk kam dëgjuar se ju jeni dhe që e flimë për muzikën, pavarësisht gjithë problemeve që... Normal jemi këshu për muzikën, kush s'ka do kërcejmë, qa do bëjmë? Me shku me vjellë nuk e kemi zanat. Ma mire fut kokën në kazan, me mbledh kanaqe se sa me vjell. Po çfarë ju pëlqen më shumë, çfarë muzike, çfarë lloj argëtimesh keni ju këtu? Çfarë, un nuk kam fare hiç muzikën çef. Hiç për zotin se si ka. Hajt fëmit lozin e herë bojnë. Kur vjen ai komshia për shumë muzikë, fëmit gocat shkojnë lidhen kështu edhe kërcej. Mblidheni këtu në obor për po, bërë një aktivitet. Mblidheni. Mblidheni shpesh? Po. Ka i herë kështë. Kur në përgjësi, kur mbliten? Se di. Mas ditën ma shumë, se ditën i në përkazana gjithë. E në këto kushte, kur ata nuk kanë as për të ngrënë të paktën një vakt të shëndetshëm, muzika të gjohet nga halli. Këta fëmijë që duhet të ishin në përshkolla, në fakt nuk janë. E në rastin më të dhimbshëm, as që kanë qëndo njëherë. Arsimimi mbetet një luks për ta. Librat, edhe nëse meren falas, në shumicën e rasteve mbeten aty, sepse fëmijët
nuk i kanë mundësitë ekonomike për të ndjekur shkollën. Jetesa kushton shumë për këta banor që e presin çdo ditë ndryshimin. E ndërsa janë duke pritur, edhe mbijetesa e tyre po vjet në pikpyetje. Ndoshta ndryshimin duhet ta fillojnë ata vetë.